Que mi boca te. Keni pasur dëme të mëdha? Kemi patur, po kemi ngritur sa kemi pas mundësi. Kemi ngritur sipër në katë dytë të mas. Erdi me një herë ujë apo gradualisht? Po ka pasur direkt, nuk ishte pa pritur fare. Nuk ishim mundësi, as s'kishim s'na leoj, as s'na dha ko fare që të ngrinim ato gjëra sipër. Po dëmet që shikojmë, ujë ka pasur, ka arritur në një nivel gati rreth... 30 cm. Po, 30 cm. E kemi eq me kova që do bëni. S'kemi asë nëjë, asë drita s'ka dhe kishë një nëjë pomë, po s'ka patë mundësi. Që prej ditës djeshme e një pa energi elektrike? Po, po, s'ka pas asë drita prande. Po shikoj që dhe një garaj aty është mbushur edhe ma automjete janë mbitur brënda? Po, po, ka pasur. Duhet të ketë pasur dhe makina. Ka dhe makina brënda? Po, po, pa tjetër. Ndërko, në ju keni pasur njëherë tjetër që jeni përmbytur këshu në këtë mas? Ka pasur para 7-8 vitesh, në 2015 ka pas njerë. Po në atë kohë, përsa kohë të roqë ujë? 2-3 ditë vazhdoj, po, dërsa e oshim vetë. Vete keni? Po, po, dhe tani vetë po eshim. E tani vion që mos këtë energi elektrike? Dhe nuk ka zdrita, po, kjo është me keshë. Ere sajtë është përmjëtëni? Po, sot e që ku kemë ardhë në këtu, ere tretë. Që blokohet. Jo, kjo lagje. Është e zakoshme gjithmonë të rrugëre që vinë nga lartë nuk të lagje për plasën të tëra. Po se të ardhëmën të rejhin, që jeri në ujë këtu. Po pse thonë, cila është arsye? Është si duhet një veri më i ullët. Ere fundit që ka ndot kjo përmbytje, para sa kohë është ka qënë? Po bërna, shiu, para këti shiu, edhe vjetësër, vizikuar. Edhe kërë në kohën që ishe kryetar i Leli, se bëri pastrim lartë ai që duket në hospital lartë, se duket që atë e vikin në ujrat. Edhe për sot, kështu thoshin që ka pasur kanari në spital lartë, që kanari ujrat tu. Të ujrat lartë, këtu plasen. Sa centimetra mund të ketë që në ujë, ditë e djeshme dhe sa mund ditë sot? Dje ka qenë, këtu të shkallë, hafështë, duke i thonë nga të një 70 punë, po, që i thonë, këtu. Ande është më në qikë me ullët, këtëja në bjetë të rrujet, këtë blogu këtu, në blogu Albano Romina që e në të zonë këtu. Oke, falem dhe. Êshtë një prej